La ilaha illa anta subhanak inna kunna minal zalimin wa illa taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma ruddana ila dinika ruddan jamilan ya rabbal alamin wa ya arhamar rahimin. Amma ba'd. Yaqulullahu tabaraka wa ta'ala fi muhkam tanzili. بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم قل إن هدى الله هو الهدى ولئن اتبعت أهواءهم بعد الذي جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا نصير. صدق الله العظيم وصدق رسول الله الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين. تندروار جماعت حمد غفلي مدريمي تكون مغريس الله ذل جلال صلوات لبرشندتي تشوفش برشبيرتين e Muhammed Mustafa sallallahu ta'ala aleyhi ve sellemin duhat ve lütje tona të Allahu dhulljelal jan që madhrija Allahu të në ban affe dhe makfirat gjunat tona të në i fale dhe është zoti që gjitha duhat të cilë të i bojmë Allahu isha Allah në i ban kabul dhe është zoti që gjithë kush i cili i ngrit dur të përpjet dhe ban duhat isha Allah madhrija Allahu shlutur, ja pranon doa, ja rëbët për arëmin. Dhe është sotin që namazin tonë të bojë e kapur. Namazin tonë të pranoj, rukun tonë të pranoj, seshtën tonë të pranoj, ja rëbët për arëmin. Na mjafton një seshtën me na i bojë kapur, Allah i madhë. Nësa arëmin se dhe bojmë rukun dhe bojmë namaz për ti, zatën për asken nuk e bojmë. Vetën për rasin tonë dhe ja rëbët për arëmin. Na mjafton një namaz me na i bo kabul. Na mjafton tire qartë namazit na i pranojshti, ne kemi fitu të ti, ja rëbë të larëmi. Ona i nasi të largohemi nga harapët, të largohemi nga shijat, të largohemi nga ata pun të cilët nuk i era si ti, të largohemi nga ata vete ku nuk hinë me lachët, të largohemi nga ata vete ku nuk kanë hinë dhe s'kan shku për nga mërta Allahu, dhurë qëllaj, ja rëbë, ona i nasi të dashnirë në zvete, Allah i madhë. Sona e dhe në gjennet të jemi Allah i madhë edhe jashta gjamië që shtë Allah të ndëruar gjemat. Pra ne javën e kalupe e krim ligjaratën dhe temën me emnin kataja dhe kaderi madrisa Allahut dhe gjall mirë po sot dhe ndoshta në gjumon tjetër një teme cila është e shkurt me tisa jetë e kuranare pas e të fillojmë të asgjemi një teme qashto si ekipi rendin në teme të gatë edhe të spjegojmë me mu, insha Allah, Zotë insha Allah, nasip të iman, që fjallët e mirë tali për i zemrës, edhe të hinë në zemrë të duja, ja, rëmë dhe alemi. E si të kemi të një nëksan lëk, ole si të kemë të një nëksan lëk, të një gjonahë, nuk ka njërë pa gjonahë, nuk ka njërë pa nëksan lëke, nuk ka njërë pa të meta, ja, rëmë, banë mi afe dhe në akverat mu, edhe që mërtin tim dhe gjithë për mbeti, Muhammed Mustafa. Një ajet prej ajetëve kuranore që e bën me dije armiqësin e jo besimtarve ndaj islamit. Një ajet prej ajetëve kuranore që Allahu ja boni me dije Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi wa sallamit dhe i thashto vëllën të rëta anke l'jahudu hatta të tëbi amilletahum o i dashbjen o Muhammed sallallahu aleyhi wa sallam ti e ti leta din shokhe e ti dhe tu o Meri, o Mani Ebu Bekri da ju, radiallahu ta'ala anhum dhe gjith sahabët tabiinët dhe gjith ummeti i Muhammed Mustafa
Yahudi, Kriçalik, Çifutut, Asnjahare, nuk pajtohen me ty, dhe nuk vinë me ty, për derisa ti nuk bash razi të shkojsh me ata. Ata asnjahare nuk falin fjalë mira ti, asnjahare fjalë të mira dhe të bukura nuk falin për ty, për derisa ti nuk bash si ata, dhe me ata, dhe në rrugën e ty në shkane dhe vazhdanë. Dhe lënë të rda anë këllë Jahudu, kështë Zoti ka thonë, dyje se ata nuk bëhen razi me ti, edhe me umetin e Muhammed Mustafas, komplet, kallëzojë muslimanëve, kallëzojë linjës islame, banja me dyje të rrive dhe të rejave, se ata nuk pajtojnë me juve, për deri sa ju nuk vërni si ata, ata e dikur ju dojnë juve, ata ju dojnë juve me lanqe, ata ju dojnë juve me sinxhira, ata ju dojnë juve të jeni liberal, ata ju dojnë juve të jeni demokrata, nuk është problem ojo, a i piraki, une nuk piraki me një tavullin ate, a i nuk piraki, une e pi një Coca-Cola për një fonda, ama ne e mi trush, ne trush për jetoj, Zoti Dhulxhelal i thot, thujni atinëve, banja me dyje se, ata nuk hullën me ty, për deri sa ti nuk hullësh me ata ku binë raki. Ata nuk hullën me ty, për deri sa ti, ani me spri shpon ata tri, edhe ndoshtë atë dykush nga politikanët Zotin Zhala i dhejton, ja, rëpë të rarëmi, gjitha u dhejtësët i Zhala i dhejton rrugën e Allah, Dhulxhelal, kjo do aja ju, në kur qatë tjetër, asë nuk dojmë të bëjnë kritika, ja, dua dhe të pëmbajnë, Zotin Zhala i drejton, ata nuk ullën me ty dhe me mu, për deri sa tëj edhe one, anja e ka një kop me vin, apo me raki, unë atë me fanda dhe ti cakroj, pas ka unë në gjithë me fanda kam, o mur, a i cakrimi i bardakve, nuk njanë ti, asë për dostan nuk i gjanë. Asë për mësë plakëtën mërë i marrove këjtë opë për i lisatë zotit opu. E marrove babën edhe për mësë plakë edhe gjishën edhe stërgjishën që ke pasë. E marrove fisin tanë, e marrove fejën tanë mërë bu. Se zotit dhe gjallë për kështo, që dhe më koni këri. O i dashmija, kalëzoj ju, unë me fitë tanë. Banja për dije se ata dishan e dorë të kemi qarë para se edhe zato me dhe edhe po fillojmë duke spjegu këtë rajetëve jajetëve kuranore, ta kemi qarë, razia, dhe pajtimi atinëve, ose i joti dhe jemi me ata, dhe diçka e cina është bashkë jetes. Kjo do të të lorot, edhe me ndoj su në gjemati jenë, edhe këtë ometi Muhammed Mustafas e dalon razien, pajtimin e punëve të atatinëve me të me zemrën e rëtë, dhe diçka e cina emnin e ka, jetes, me bashkjetu me një vend, është dishka qëtër, me u pajtu me pun të dyre, është shumë dishka qëtër dhe dalime asën toke dhe qëllë dhe përgjet. Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam ata kanë kalzuar mici ndaj profetit tonë, ndaj Resulullahit kanë kalzuar mici. Ata u mundu lojloj piftane të qesin për Muhammed Mustafa, qishtë të qenë gjallë, jahudit, edhe ata të cilët në atë kohë, ata kryqalit, gjithë më në mundon të qesin, ata të cilët nuk ishin të vërdet, ata që ishin të vërdet, ata e përgjabun vejnë islamë, ata gjithë më në piftane, ata të mundoshin që mas të bojnë ndaj Muhammed Mustafas, ju kujtojt gruja, e cila e thiri Muhammed Mustafan me hongër zilë në shokë të vetë, edhe jam pregatit i kinqin, kërë nëj kinqin në sofer, a i me vludi i të hirë popovës që i ka shkruj ata poezije i marën nga hadisi Muhammed Mustafas, kërë foli kinqin mësë më haroj dashmi, Allah i që më kanë zëhru, më kanë helmu, i ka fuga jo gruja hem kinqin, edhe më shumë i ka fugën asoj të ajo shpatla, të ajo mishi që mësë shumë të e kinë në rakti, i ka vetë shumë të edhe cilën pjesë mishi të ka Rasulullah Muhammedi
sallallahu aleyhi ve sellem merak, nasıl şu dikkat olarak ne hamri kan kalzo, ayo, kim gücünü kapuk, asay piyesas nasıl şu dikkat fukun hel. Subhanallah. وَلَنْ تَرْضَى عَنْكَ الْيَهُودُ وَلَنْ نَصَارَ Oy taşlayan! Ata e din se din nuk pajtosh me bunde dine. Ata e din se din rrugën atime nuk hec. Ata e din se në programin e tine nuk shkon. Ata e din se i dete atime nuk i përqafon asnjë are. Ata s'pajtosh me ti. Kore thiri Muhammed Mustafaja atë gruën e zumë dhe i banë. Pse me gru? Shes fa shërri, qa drëdhije. Pse dhe gru ke fu gëhen në ushqim, ke darë të hajmësh Muhammed Mustafan, a i ti shka i dha jo? Tha unë e dha ti për shka kam, kam fu gëhen, kam fu për atë e ta shofë. Si qeshe për nga me i Zotit, kam e të kalëzu Zotit që i mëse hasja është i hejmu, foli kinqë. A i pjese asaj muskullit ka pojnë, mësë më hasën kanë zëru, oj të ashtë mi Zotit. Ta ta shofë a i e sa gëma, apo rejnë, si qeshe sa glonë dalën me i danë, e si të rëjnë, si qeshe një rëllacak një rëndës, ne të ratomi për njaj cili bandalavera, kështo pa, edhe shpëtoj e latë lirë Muhammed Mustafaje. Për ta pjallë që i tha, mirë për, dhe mi është kjo, dhe lëmë të rëta, nuk bajtohë, nuk bëmë në razi, o me të Muhammed Mustafaje, me jetu bashkjetoni, hezmi, Bani Allah zhveresh, mirë po, dijeni gjithmonë se ata nuk ju dojnë. Kad bedetin bagdahu, min e dhaim, Zotit dhe të kështo. Ata e kalzojnë urejtjen nda juve me gojë të njerë. Kur dhëndë një moment kritik, ata me njerë dalin edhe ju sulmojnë juve, nuk ju dojnë juve. Ju shajnë juve, mirë po, lëma tuk fisu dorëm ekber, atë që e më shëfin zemër dhe në gjoksin e tyre, ashtë më e madhe se atë që e folin, ata folin bak kondër, ata bak armisine kalzojnë për mes dojës, për mes vjarëte, atë që e më shëfin gjoksin e tyre, ashtë shumë më i madhe, armisi e madhe ashtë, ata nuk ju dojnë, për deri sa jutë, nuk e do një kriqin. Ata nuk ju dojnë për deri sa ju nuk shkonin kish. Ata nuk ju dojnë për deri sa ju emna që i kini nuk ju nërani. Nuk i bani emna bjani ta maje stojnë qëtri zlako, qëtri kojtë në shka. Ata që atë herë për në razi me juve. Për deri sa të një emin e kje u lëkman, a qëtri Ibrahim, Ismail, Muhammad, Suleiman, kojnë ju me Davud, ata nuk ju dojnë. Vëtëm kur ta redzojnë emin a i tani, edhe që qytë në zuenin, a i kalzon, a i mene are i ndrot qelja, ftirja, ftira ati i ndrot, që nuk do, ka thonë Zotin Kurani Kerim, ata edhe Kuranin e pranojnë si qenjë, zëton, kishin me përgjafu Kurani, mësë kishin qenë që do arjetet Kuranore, që Zotin ka thonë për mes tim e arjetetve, dhe në të mbaqën ke Jahudu ala Nasara, hatta të temi amiletëm, thori ori dashmë janë, thori se nuk pajtojnë ata me ata për deri sa nuk shkojnë rrugën, o me të jetë nuk shkojnë rrugën e atinë. Në kohë 1789, Franca në Algjirë kër ka shku, kër i ka banë ndryshimë, mas embargo që ja banë një Evropa, mas ati sistemi të kralevinës që ishte, edhe e banë një Gjezairin apo Algjirin me një shtetë republikë, ata janon një embargo Francës. Mas asaj kore, kër ka arë sundimi, zëtëm dhe i Francës, në Gjezajrë, shakamo, të parë, shqyqa shfarë u rejtje. Ata ama ata të luftojnë kadaj, ata të luftojnë me laps, ata të luftojnë me liber, ata të luftojnë me fletore, ata të luftojnë me men. Shakamo, të parë që ka dhirë, edhe e ka ndryshu në sistemin dhe në ligjet e familjes, në ligjin e martesës, e ka ndryshu një regull e cila regull është kusht të martesa, cila është kusht, kur bojmë një qa, shka bojmë? Kërkojmë, nuk është prezent gjallje dhe vajza, kusha dhe vikini,
dhe kënë do të lojë përgjegjës, i vajzës dhe përgjegjës i gjallë. Ata e kam shimë, e kam shimë për i dësturit të Gjezairit në atë kohë. Franca, kër ka sundu Gjezairit, sundim për sundimit, kër gjallë nuk ka, jashtë e sa kër sundon, një shtatë jo musliman, vetëm sundon ka për e atinëve. Kër sundon një shtatë i cili nuk njëtë Allah, vetëm këshirja për atinëve. Edhe e ka fshinket, pse e ka fshinket? Demeke me u kanën të lira vajzët edhe qëmët e Gjezairi të Arabëve me u kanë të lira. Ata nuk kam pa gjithë të bardo me u borasi, ata me u martu me filonin ajo, si doja ajo, si të zgjëve e drejta, nuk ka, nuk mundë të avese kërka, edhe kush nuk mundë të i përzit, me po me u borasi barda e mori dhe i burgosi. E lira edhe apu, me në ndonë dhe ne, me gjithë se ka njësë më përndonë të në pa, nësë jemi të e pa. Për para pleqët e tonë, kishtë në mësit, shkuzi, a i cili i hecë kja ta. Pite, ajo familit e familit, jenë të mirë, kujtu në shka vetë një interesonë, u dhe i prate, u lëke i ngrati, për një marham, një peshkir me avon, a në shkëke për në peshkiri, pa i shkëke për në një par qarapa, një par kundra, një peshkir, u lëtë kë i grati, punë ati ishte, sot nuk kamë. U krima, punën internet, punojnë disa punë që nuk janë regula të vesi i lakë, vetëm kalëzën, që kënja, filanja, Franca e heki këtë lishpi atje, mirë po, ta mërmi dhe ta mërmi një parazi me shtetin Osman, që ka qenën, në Turki dhe në Stambol dhe ka sundu një pjesë të madhe. Ajo a ishtë shteti Islam i Allah një liri të hujve, i latë të Evropës të hinë, të bojnë drekti edhe në Stambol, edhe të ndërtojnë universitete edhe shkolla në Stambol, me gjëse liria që ju ba atyve, ata e kishë përdojnë, ata bojnë universiteta edhe shkolla bojnë, për mes ati universiteti dhe asaj shkole, fillun të luftojnë islamin, fillun të edukojnë rini të cilët nuk edojnë islamin, të fillun të edukojnë rini të cilët nuk edojnë Kur'anin. Kjo është ka qenë edhe alas ato mash, ata gjithmonë po punojnë, gjithmonë në kanë sundu, njëherë në kanë sundu me push, tash në kanë sundu ndryshe. Në qërë metoda në kanë sundu, një kohë ka qenë gjuhë arabe, gjuhë sirtare, nga dalë të e largu, të e hekën, të e largu, të e hekën, edhe tash nuk ka me kuqa, ka me kuqkojsh gjuhë angleze. Edhe për shëndetjet e gjemëve tonë, ma mjerim, ma i madhë, ma nuk ka ata të cilët janë jashtë, ata të cilët janë ngërbet, a? Kadal kadal e marrin edhe në një gjitha. Jo, nuk du t'i ofendoj. Vëllaj, asë njëre jo, vetëm për du t'a qështë me donë dishta që nuk ndukët mu e mirë. Edhe ata gjem qa, kër për shëndetën me zveti haji, qëtëri baji, qëtëri kujdune, a? Kër shumë misa për me nejtë ata me i ba, ata gjem se janë zukët në vetit t'i zolu. Kër shumë ata vishë të jenë salon, ti e shef normal, për shef se polemistik është ata njoni në ta qepri këto, asë nuk himet për shëndetjile. Një numër të njëve, këta veqër, po që qështon janë nësuk të në dhejti, ka më përdo qështonjë, janë nësuk të dhejtësit mëshjere, ka që ati vishë mësorë, pa nuk në dojtë vë të mështonë neve, neve nuk në dojtë me u mëshjere, sa të dojtë dhe të mësoj, në dojtë një i cili ka të shuri, ndaj akrabasëve, kalëzojnë atinëve, se ti heke borë, ti të akuzonë se nuk je
dishnosh, ti të akuzon se shumë grake ma tu, ti të akuzon këtë të akuzon atë, loj loj akuzër po, loj loj bifadër po, pse ja Rasulallah, vetëm e vetëm se ti nuk u bon e razi të shkojsh në rrugën e ty. Kur gjakja ta, edhe këto të një, edhe tash këshirën e botën islamë, këshirën e në Siri mërë vazë një shkabonë, për ditë vërame, e shtinën edhe fytënën edhe në mesin e muslimanëve, edhe në mesin atime që shkojnë gjami, për mërë prasishë se shkakenë, bërë lojë lojë të azira, lojë lojë përqarën e botë, edhe tash dy jetë e men përfërat me në botë, bota seri këshirën. Për qdo të të ura, për qdo të të i të i mitën, për qdo të të i pa, sa me që mundë, rëtë vetë atë i zilë njanit me shimë kanë gëjit. Të një ratë me pëllak të cimen të është ngrije, ditë e jare. Orë mu, ku amër e jetë bota që më kalëzoni një, ku janë ata kompët, e bashkume dhe për qane që, ku janë ata kompët që janë bashku, këtër i shlamë, ku është e liga arabe, ku janë ata muslimatë, ku janë ata ulema, ku janë ata oxallar, ku janë ata intelektual, ku janë ata politikan, ne e dimë se për këto kur qonë së mëjnë, sa milion ka Arabë, sa i ka Saudia, sa i ka Jordani, sa i ka Egjipti, sa i ka pjesa Palestinës, pjesa e Libonit, sa i kanë, Allah i vetëm e di sa i kanë, por kajnë nuk e këtë, një mund për e di se për muslimanët që po vdesin kajnë nuk pe kanë. Në sabat dhe në kruja dhe vajza me shami për shpinje, në këshoma nuk dhehe në shpinje. A e ti sa është numëri ti me shumë i parë. Ushtarët i marin dhe i dhënojnë dhe i marin nga përbanesa, i dhënojnë, një mas një i dhënojnë. A dhe ka nga ajnë e kush vëllar i pakë. Pa në kur gjanë e në është mërë dhe tja, ti shkana dhe më hitën. Në kur gjanë së mbajnë, parë më kërpish me fletë bandua. Bëndë luqe ma qëto në mazë, o Zotë. O Allah, si t'jenë që t'ashtë që për ju kjo, për janë bëjnë këtë keqë, janë zullum kja, ljarëm, ngrejnë zullum i ka kokët e atinë, o Allah i madhë, që bota nuk e ka ngajnë, nuk me ka ngajnë, asë lezërit e asë me ka ngajnë, asë harapët seri, po këshirë që shëtë të mbohë. Kjo është ajo e cila përfojnë mine, sa të më në qëtërë dhe isha të rri, që në këtë ajet kuranor, Zotë e ka përmin dashkja, oj dashkja, kalëzojmë me të tëmë dhe të bashkohën, thujmë dhe të afrohën me zveti, ata kanë mos pajtimi, ata gjithë mund në të pajtohën dështë me zveti për ideja në mendime, mirë po, le të pajtohën me një le të pajtohën, se një Zotë e kanë, le të pajtohën me një se e kanë një pejgamber i cilë e ka imin Muhammed sallallahu alaihi wasallam, le të pajtohën me një se këthejmë namaz kur falën këtë ka këtëja, oj dashmja, thujum me të tanë, le që dalin në ndim atime që po hekin, atime që po shdrojtë zlumë në jata, le që dalin, a shumë kolloj, më një kërcënu kërkru hiqë, a me e pase, a i di, edhe të shka qëta shëmë, që ma bjerë të përëmë. I e kojshi i dikuj, i e kushtri i dikuj, një ti vlasnin me zveti, me një shri për rejë, për një shkonë për sklima. Zonë kanë njës vajtojnë, gratë kanë njës për sklojnë, zonë i kupë qivës, a pun të i si musliman, a mund është me ne dërë, lirë, edhe me i ndëgju për sklima të grave edhe cove. Për shkë një ahoj, pa anë në me hinë, hinë më në këshirë shka janë, mos më ishë pas shonë të hinë daj, bërë. Hinë daj, anë që janë lasni, a peshe se për sklima për shkëm këpqinës, hinë me daj, për një satë sotë. Mos më shonë, mos më ishë me ndimu ati që është në drejtë, bërë më daj, mos e në me mba, a i zonëm dhe a i pa drejtësi, mos e në me mos, a i zonëm i qëri ashtë i keq, mos e në me mba, ajo vajza, ajo i qëri fotografojnë kërë nështë e këpilizu, edhe në për mjetët e informimi, e këtë ndëgju edhe këtë i parë dhe në për interneta, ajo vajza e qëri po fotografojnë e ka fotografu për mi vore të vetë një vajzë e vokër, 6-7 vjetë të e dërbu vorën, një plak në anësh, në anën qëtër,
dhe ju ka afrua saj vajzës për i folje e vishë përkar, e ka vetë këtë burë dhe ku shanë kjo, thërë kjo janë bja jemi. Thërë pëse më në kështo, thërë kërë një ditë për ditë dhe praja 3-4 ditë dhe të lujtë me vlogin e vetë, a i të kërë vlogin dhe këtë dalë, pas 15 vjetë apo 16 vjetë gjalli, dhe këtë dalë e jashtë, kjo se ndike rrimë e lujtë me muë, a i po dalë, kjo nuk e ndike, ta dhe t'i kurve qita mashtroj i dha, a i lujtë si mshetës me zveti, i mshirë mësint, me mshetë, apo me mshetë. Ta i mshirë një arsit e gjithë, pas diti, pas preti arda, kër i mshirë një vajzë arsit që kitë mshetë, diku, ta kitë dullë jashtë. Kër i qirë një sinë dhe e kërkot në përshpisëm për e gjenë, ta kër e nditëm të krisë, për dha krisi, në maharë, krisi, ara, ara një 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 rakerë, prej aeroplanave, shtetit dhe rati gjithë, për e sulmon, popullin e ratë për e mi. Ta kër në bëmë telefon në shpita, rejti telefonin, ti mobilit ati, për thonjë, gjalli, gjalli të vëdiqë. Tha pia dit, a i la për gjithë dit, sa ta a këshon në vend të varë, të i thonë lavit hajte që se i qelja si dil kuj. Mare mor, dhe kur mare ki zonë, ajde a ke, po që edhe këto të ne, edhe këto të ne, loj, loj, sundimin e thamë, ne në kanë sundu me pushë, kështë i me lafë për në sundoj, me lafë për në sundoj, nuk për do të shumë, me nërë për në sundoj, të në mashtëron, loj, loj, mashtërime të në i ba, loj, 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 intriga të mënda i neve, mare po, sa herë mërë u rejnë ka tri tonë këto, une a nësën bashkë të e zonë të një pjatimive që ka rejtë dë një tonin. A na e një burra, na, me bo me zonë një, më konë 20 veta, kur nuk im shohim ati, asë një herë. Edhe më konë në katimi mëj madhë, në ku që një ka të vëllë nuk im shohim. Me bo të një harësës me im shurë, në pajlamin me zveti më si në ngutë se veta është. Se gjithë mund asë glana kemi qenë, gjithë mund kemi qenë borra, gjithë mund kemi qenë patriota, a ata e shfrytësojnë në kalabalukin, bërbo, po në vendin ati, asë njërë me i tasën e bërë, asë ata që rinën me moskët, ato bo si zoni, zoni i kapën, nuk i bërë kërkën ku janë ata, ku dujë, ku shko, mojnë me prejësat zotin se, në kanë marë e në qarë, zotin qarë ata rrë, ja, bërë, rrë këtë omna, rrë këtë bërë, rrë këtë rinim të qene si, si tjetore, ti e si qkore, ti e si studiore, ti e si të mësore, ja rrët për alimin, rruna njërë dhe gjithë të mëtër në Muhammed Mustafa. Ja rrët, mbrona për atinve të shijave, ata të cilët i bërë të shijat, mbrona për atinve të cilët gjithë mërë mundur të në bërë zulum, ja rrët për alimin, rrët këtë të mëtër të Muhammed Mustafa, ja rrët, qëllja si do Allah iman, kemi rrët gjumë, ja rrët, mënëzona që të nabari qëmë jo sotë se kemi ramën i qëmë dralë, ja rëmë dralëmi, rrëna neve dhe bëna i nasip kjo të shokëmi generatët tona si është ma mirë, rrë Allah i madhë, duke e përgjavuve e njëzdojnë në mësë shumëti dhe duke e dashë sotë dhe Muhammed Mustafan dhe duke i gëzua të drejtët të cilët ju të akojnë si popu dhe si njërës, ja rëmë dralëmi, të da inshallah në shtrasi, sotë inshallah në i pranën do inshallah sotin nuk në qënë poshtë, ja, bravimi, këtë sjene që të kanë